Big Brother duket se është futur përsëri në një lojë tensionesh pas rikthimit të Eglit në shtëpinë e Big Brotherit. Për të folur për këtë dhe për dinamika të tjera, kam në një lidhje Skype ish banorin e Big Brother, Elton Toze. Elton, shumë faleminderit për mundësinë që na jepni të analizojmë dinamikat siç vetëm ju i shihni. Kënaqësia imja. Elton, si e ke parë rikthimin e Eglit? A është i njëjti person, është rikthyer me tjera motive, pra ka një farë mllefi nga brenda apo thjesht është ajo Egli që ka qenë më përpara dhe tani është rikthyer duke parë dhe opinionin e publikut? Dëgjo, unë do të thoja, për shembull, do të isha shumë i lumtur nëse Egli do të ishte rikthyer me Eglin që ishte Egli kur hyri në shtëpi. Nuk e shikoj që është ajo, është një Egli krejt tjetër, është një Egli që është hakmarrëse, është një Egli që ka hyrë me një qëllim të caktuar, është një Egli që ka dalë, ka bërë 9 ditë pushim, ka parë çfarë ka ndodhur, ka mësuar, është një favor shumë i madh që i është dhënë. Unë nuk e di, po nder më të madh se mund të jetë bërë një lojtar në historinë e Big Brotherit është vetëm Egli Tako, që në gjendjen që ajo ishte, doli, pa ç'u bë, se çfarë bëheshe ja, çfarë thuheshe, ku ishte dhe çfarë duhet bënte për ta rregulluar. Kështu që për mendimin tim është futur thjesht për tu hakmarrë ndaj Gjestit edhe Rozanës, që do t'i marri vëmendjen komplet, sepse pasi e ka parë që këto janë lojtarët që kanë më shumë audiencë. Nga ditët e para që keni parë në rikthimin e saj në Big Brother, a ju duke që mund t'i shkoj loja e hakmarrjes, pra mund ta çoj këtë lojë deri në fund, po bën ndonjë hakmarrje? Hakmarrje po bën, për sa kohë ajo po e mban larg Gjestin, për sa kohë po sillet, është ajo që kam thënë edhe një herë tjetër, dashurinë dhe urrejtjen e ndan një fill shumë shumë i hollë. Kam përshtypjen se tash jemi në atë, ka kaluar në kahun e sa do që ajo thot kam ndjenjë, kam ndjenjë, po brenda vetes saj patjetër që ajo ka dhe një urrejtje, ka dhe pak nerv, ka dhe pak mllef për atë që ka kaluar, se nuk është pak. Një femër që është trajtuar si e dashura e dikujt gjatë tërë natën dhe një femër që gjatë ditës ishte sikur ishte askushi në atë shtëpi, kështu që normal që ka mllef, ka urrejtje, ka hakmarrje. Prisja shumë më shumë fakt se sa kaq. Mbase kjo është mënyra që ajo ka zgjedhur për ta bërë mbase shkallë shkallë këtë gjë. Po refuzimet, mënyra se si ajo po i flet Gjestit, mënyra si e largon, mënyra si po e trajton, një lloj si Gjesti ka pas trajtuar atë. Me sa duket ka parë Big Brother VIP Kosovën, ka parë se si Xheneta ka trajtuar Gjestin dhe ajo po bën po të njëjtën gjë, po e trajton Gjestin një lloj si që ka trajtuar diku Xheneta. Eltona, a mendon që publiku do e kishte mbështetur akoma më shumë qofse Egli nuk do futej përsëri në Big Brother dhe duke e parë publiku si një viktim, le të themi në thonjza, do vazhdonte ta donte më akoma më shumë, ndërkohë që tani ndoshta mund të kthehet viktim Gjesti? Më ka bërë diçka për shtypje. Momentin kur Egli ka dalë nga shtëpia ka qenë diku ke 100 e ca mijë followers dhe 2 ditë më vonë ishte diku ke 361.000 followers. Dje kam qenë bashkë me Ronaldo Sharka në Top Albania Radio, kemi bërë top 5-in e followersve, të ndjekësve, sa kam fituar dhe sa kam humbur, dhe Egli rezulton ka humbur diku ke 40.000 ndjekës, ë. Kështu që me sa duket njerëzve i ka pëlqyer viktimizimi i Eglit, i ka pëlqyer pjesa ku Egli ishte viktim, ku ajo ishte duke vuajtur. Të gjithë e dim që lajmet që shesin më shumë janë lajmet e kronikës zezë, janë lajmet ku njerëzit vuajnë, ato janë lajmet që klikohen më shumë. Aty është kurioziteti më i madh për të parë se çfarë po ndodh me këtë njeri, aty është kurioziteti më i madh se çfarë ajo do shkruajë, si ajo do shprehet. Kështu që rifutja, po, patjetër që i ka bërë dëm, pakën në këtë aspekt, në aspektin e lojës e theksoj që jo, sepse mënyra se si ajo po los tashti është goxha më mirë nga ajo nga ç'ishte, por kjo nuk është se po i vë dinjitetin asaj në vend, që të jemi të qartë. Për mua, unë e them dhe e rithem, nëse unë do të isha familjar i Eglit, unë nuk do ta kisha lejuar të rifutej brenda asaj shtëpie ku u shkatrua. Unë përfundimisht do ta kisha larguar madje për një periudhë kohe jashtë ekranit, të kishte marrë veten, siç i ishte dashur dhe atëherë kur pati patur atë lidhjen tjetër me Olsi Bylykun, pati një largim, reflektim, ishte përmisuar, ishte shumë mirë, doli, hyri në Big Brother, ishte perfekt kur hyri, ç'e doj, kështu që kam përshtypjen ka hyrë përveç hakmarrjes, është edhe kjo, mbase janë të dashuruar me famën. Eltona, a ndoshta ka qenë një këmbgulje produksionit apo ishte një dëshirë e Eglit që të bëj ky rikthimi? Produksioni nuk ka, dëgjoj, produksioni në qoftë se ka diçka korrekte, është produksioni. Produksioni në të tilla raste jo vetëm që nuk të këmbgul, sepse ti se ke ide se sa e gjatë është radha për të hyrë aty brenda. Sa shumë kërkesa ka. Nuk i intereson produksionit që ti lutet një X lojtari të caktuar, e cila u shkatrua brenda asaj loje, ta rifusi sepse do produksioni që ta shkatroj akoma dhe më tepër dhe barra pastaj i ngelet produksionit. Kështu që jo, nuk e besoj, produksioni nuk i është lutur, unë e kam hasur Eglin në korridoret e Top Channelit, është e vërtetë. Duke u lutur apo jo, pastaj kjo ishin pyetje të tjera, madje ka qenë dhe Krista Çaushi, një nga ish banorët, që ka qenë aty dhe ajo e ka takuar. Dhe duke qarë Egli Kristës i ka thënë që ç'm ka bërë ai mua, si u shkatrova unë kështu. Për gjestin. Kështu që jo, nuk ka lidhje fare produksioni, është thjesht një dëshirë e smur e Eglit për të hyrë brenda asaj shtëpie, për t'u hakmarrë dhe jo për të vendosur dinjitetin. Ndonjëherë të hakmerresh nuk do të thotë që ti vendos dinjitetin në vend. Dinjitetin në vend mund ta vendosësh edhe duke ndejtur jashtë, duke qenë e ftohtë dhe duke qenë konsekuente me veprimet që ti ke për të bërë. Ju tha që Egli po luan më mirë se që ishte herën e parë para Jo, më mirë se tha me Gjestin, kur ishte e varur nga Gjesti, tani. Por jo më mirë se që ishte kur ka hyrë të Pra, në raport me Gjestin po luan mirë. Po, Po, a në kishte raport me lojë Gjestin, tjetër, po. a kishte lojë tjetër Egli përveç lojës me Gjestin përpara se dilte nga Big Brother? Po pse, dëgjoj, Egli ishte një nga banorat më të kuotuara në fillim, që të jemi realist. Ishte një nga vajzat më të artikuluara në shtëpi. Sepse ndoshta herën e parë, do të thënë, fillimet e kishte me një refuzim që i vinte ndaj Zoomit, pra që Po, ja deshi fati që ta çonte në atë dhe e ngriti pak këtë. Po patjetër, i çoi Zoomi, ishte ai që i hodhi ujë mullirit të Eglit, ë. Egli fitoi goxha pikë atëherë. Pavarësisht se pastaj u ndruan rolet, dhe Egli u bë Zoomi e tjerë e tjerë. Po, ideja është që do ndalem pak edhe te kjo pjesa e kësaj të Zoomit, se pash edhe një reagim publik që kishte bërë Zoomi, ku i thoshte për followersat që i ka rënë apo për këto të tjera të manjakllëqet që më duken shumë gjëra pa vend tani, sepse këto gjëra janë ato që ka bërë Zoomi dikur. Të njëjta gjë që ka kaluar Egli, Zoomi e ka kaluar përpara Eglit, kështu që nuk ka pse ta përtasit Zoomi fort sikur çfarë po i ndodh Eglit diçka ndryshe nga çfarë i ka ndodhur Zoomit. Është fiks po e njëjta gjë çfarë i ka ndodhur Zoomit. Kështu që më duk pak si absurde kjo dhe doja që ta prekja. Ideja është këtu. Unë kam përshtypjen se Egli kur ka dalë jashtë ka bërë një rezume me veten. Ja ka hyrë, ka parë jetën e Gjestit, Big Brotherin e Gjestit, ka parë lidhjet që Gjesti ka pasur, do më thënë, ka filluar dhe ka bërë atë lidhjen e djelzës. Dhe ka thënë, kjo femër, këtë djalë e ka dashur. Ky si është sjellur me këtë? Ky është sjellur keq. Ka qenë kjo tjetra, lidhja tjetër publike, Xheneta. Kjo si është sjellur me këtë? Kjo është sjellur shumë keq. Po ky çka ka pas bërë? Ky ka pas vdekur për këtë. Dhe ka thënë me vete, pse mos bëj dhe unë po të njëjtën gjë, çfarë ka bërë Xheneta, pse mos ta bëj dhe unë? Egli për mua në këtë rast është duke u hakmarrë në një mënyrë, mos të them që mund të ketë patjetër dhe një lloj, të paktën në optikën time ose në syrin tim, mund të ketë edhe një lloj, si ta them, këshillimi me Xhenetën, se si ajo duhet sillet me Gjestin për ta bërë Gjestin, për ta rrënuar dhe për ta shkatruar, një lloj siç e rrënoi dhe shkatroi Xheneta në Big Brother VIP Kosova për sa i përket pjesës lidhjes. Pra ju po thoni që ka pas një lloj konsultimi. Mua më duket sikur, nuk po them që ka pasur, po mua më duket sikur ka pasur një lloj konsultimi, sepse Egli tani po sillet një lloj sikur se Xheneta në Big Brother VIP Kosova, duke mos i dhënë vëmendje, duke i bërtitur, duke i thënë mu zhduk, mu largo, mu bë, dhe po shikojmë një Gjesti që është më i varur ndaj Eglit, që po i lutet, që po i shkon nga pas. Kështu që kam përshtypjen që ose edhe sikur të mos ketë pasur, diçka të tillë do e ketë mhatur dhe do e ketë bërë. Elton, po lojën që po bën Gjesti në raport me Eglin kohët e fundit pas rikthimit, si u duket, ka ndryshuar ndonjë gjë? 100% pra. Është ajo që po themi. Në qoftë se deri dje ishte Egli që i shkon nga pas Gjestit, tash kemi Gjestin që po i shkon nga pas Eglit. Dhe madje është një lloj e shkuar nga pas, më keq se ajo që i ka pas bërë Egli dikur, duke u lutur për t'i folur, duke u lutur për të luajtur njëri me tjetrin, duke i kënduar, duke ju afruar orë minutë vend e pa vend, kështu që Ka ndryshuar, janë, domethënë, Egli ka ngrënë Gjestin, Gjesti ka ngrënë Eglin në këtë rast. Janë mëshiruar tek njëri tjetri.